gazu me një ushqim. Jo, pse përdor sheqer, apo në fund fare. Po, kjo ishte pyetja e parë. Tash sheqeri ne sido që të jetë 13 gram sheqer do t'i konsumojmë direkt. Sheqeri ne në fund ëmbëlsira. Gjatë ditës thua, 13 gram. Ëmbëlsira është e nevojshme sepse ajo direkt. Po tani kjo është shumë e rëndësishme. 13 gram sheqer industrial apo 13 gram sheqer nëpërmjet frutave, nëpërmjet jo komplet. A pra komplet. Ta. Jo industrial. Ata si kanë gjë. Po flasim për luk sheqeri, se njerëzit e mendojnë që kafja duhet. Tash ka diçka sheqerin pse ham dëmbrën. Po. E ëmbla direkt në organizëm zbërthehet me një karbohidrate. Në gaz karbonik, në ujë dhe nëse jep energji. Po. Dhe kjo energji, është e domosdoshme që kemi ngrënë ushqim, ndihmon në peristatikun e zorbe, në lëvizjen, ndihmon. Do të thonë nxit tretjen, fillimisht. Dhe insulina vepron, duke çuar në gjak, por këtu është kujdesi që jo të kalojnë sasinë e asaj. Por vlen si gji e parë që më njëherë ndihmon për të rritur konsumin, për ta përpunuar më mirë ushqimin. Prandaj sheqerin në mëngjes. Dhe në mëngjes e kudo, që të mbyllet me një ëmbëlsirë. Qartë, e kuptoj. Po darka, është e mirë të merret sheqer apo të hahet diçka e kripur? E kripur, më mirë. E kripur. Pse? Sepse sheqeri të manzjuar? Jo, po sheqeri nuk ka nevojë për kaq të shumë. Se në darkë do ash, po në qovë se ha 2 orë para se të pjesë, ajo vazhdo në tretje në vetë, naturale. E kuptoj. Dhe nuk ka nevojë për nëzitje. Nuk ka nevojë për nëzitje.